nëse lulëzimin e sistemit politik. Supozojmë tani, nëse lulëzim Basha do kishte nevojë për bindjen për të krijuar qeverinë nesër. Po, atë do ishte vota juaj apo? Do ishte vota juaj. Kjo është një pyetje. Sigurisht vota jon do të jetë patjetër për nëse lulëzim Basha merr mbështetjen masive popullore për të qenë kryeministri i vendit, ne nuk e përcaktojmë dot kryeministrin dhe forcën e para ju merrni përcakton... dy mandate dhe jemi përcaktuese ne vemi me patjetër ne vemi me Lulzim Bashën nëse plotson kushtet tona që kanë të bëjnë pikërisht me fillimin e ndryshimit të sistemit politik.